Atëherë mëngjesin e kësaj dite I paraqitëm gjithë qytetarëve të Tiranës dhe gjithë Shqipërisë, por natyrisht edhe konkurrentëve të tjerë politik angazhimin ton për të numëruar në kohë sa më të shpejt çdo kuti votimi të mbetur ende pa u numëruar në qytetin e Tiranës. Tani që po shkojmë drejt fundit ditës, do doja t'ju tregoja se për shkak të angazhimit ton. Në njësi 11, nga ora 11 e paradites, deri në orën 15 e drekës, kemi numëruar 5 kuti votimi. Dhe normalisht, numërimin në njësi numër 11 konsiderohet I mbyllur. Në njësi numër 8, nga ora 15 e pas ditës, deri në orën 20:30, pra pak minuta më parë, kemi numëruar 5 kuti votimi dhe në njësi numër 8, procesi I numërimit votave konsiderohet I përfunduar. Në njësi numër 9, nga ora 14 dhe është në vijim, kemi numëruar 12 kuti votimi. Dhe pas numërimit dhe 2 kutive të fundit, procesi I numërimit të votave, në këtë njësi konsiderohet edhe ai I mbyllur. Ndërko, nga ora 10 e mëngjesit, deri tani, në njësi numër 5, janë numëruar vetëm 5 kuti të votave për kandidatin e për kandidatet e bashkisë së Tiranës. Dyshimi ynë I bazuar në mëngjesin e kësaj dite se do të vijonte me insistim skema e manipulimit përmes varritjes procesit në njësi numër 5 tani në darkë është I konfirmuar. Për më keq akoma, në orë të vonat pas ditës u vënë funksionim skema e treqjes së komisionerëve të Partisë Demokratike nga KZZ-ja në njësi numër 5. Një skemë mirëfilli presioni mbi administratën zgjedhore, pavarësisht se I kanë caktuar vetë, me synim të qartë tentativën për manipulimin e zgjedhjeve apo të votave gjatë procesit numërimit tyre në njësi numër 5. Tani që po mbyllet edhe kjo ditë, doja t'ju thoja se ne jemi të vendosur të numërojmë çdo vot. Me drejtësi dhe me ndershmëri. Kemi të gjithë komisionerët dhe numëruesit tan në njësi numër 5. Dhe pikërisht për këtë arsye, jemi të gatshëm të vazhdojmë të aplikojmë numërimin e pandërprerë në njësi numër 5, deri në kutinë e fundit dhe deri në votën e fundit. Natyrisht, pala tjetër po demonstronë se nuk ka vullnet t'i shkoj deri në fund procesit të numërimit votave në njësin numër 5. Dhe ky është problemi I madh që porzon përfundimisht standardet e zgjedhjeve në qytetin e Tiranës. Nisur nga gjithë sa thash, po përsëris edhe herë, apelin për Sali Berishën, për Lulzim Bashën dhe për gjithë hajdut të tjerë që janë mbledhur në njësin numër 5, ministra që të gjithë. Që të heqin dorë ka zvarritja e procesit në këtë njësi. Te ishin dorë sepse janë të humbur. Ne nuk të rigjemi. Ne jemi të vendosur të lexojmë çdo vot që materializon fitoren e Edi Ramës dhe të Partisë Socialiste në njësi numër 5 dhe në gjithë Tiranën. Ne do të vijojmë të qëndrojmë në njësi numër 5. Dhe Saliu, Luli dhe gjithë hajdut e tjerë ministrat mbledhur në njësi numër 5 dhe gjithë hajdut e tjerë ministrat mbledhur në njësi numër 5 duhet heqin dorë nga bllokimi I procesit të mëtejshëm. Të numërohet çdo vot në njësi numër 5 dhe unë jam I bindur që në të gdhirë të ditës së re edhe ata do t'jenë të kënaqur me fitoren tonë. Sepse po I cilësojnë. Nuk ka asnjë forcë dhe asnjë vullnet. Qoftë I ministrave hajdut, Sali Berishës në mbledhur atje, qoftë edhe të numëruesve të importuar nga jashtë Tiranës për të numëruar atje.
me synimin e vetëm për të manipuluar. Nuk do të ndodhi, nuk do t'i lejojmë. Dhe për ta mbyllur po ju them, ne nuk largohemi me të gjithë komisionerët dhe të gjithë numërusit tanë në njësinë numër 5 nga ato ambiente. Do të qëndrojmë aty në pritje që të pesta tavolinat e numërimit në njësinë numër 5 të plotësohen dhe të punojnë me kod plot deri në kutinë e fundit dhe deri në votën e fundit. Ta harrojnë se duke u smur nga barku apo nga koka, do të mundohen të ndalojnë procesin e numërimit atje. Ne do të rrim aty, nuk dalim prej andej. Do të rrim aty deri në numërimin e votës së fundit. Dhe po e përsëris, në votën e fundit do të kuptojnë që janë munduar kot. Që luli, që hyrin garë si gënjeshtër, që ndrojnë garë si gënjeshtër, i gënjeu dhe ata vetë, sepse është humbës.